në studio dhe normalisht koha për bisedë do të flasim me deputetin e Partisë Demokratike të Kosovës, Sisem Berisha, edhe për çështjet e sigurisë, edhe për aktualitetin politik, por edhe për trazimin që i është bërë skenës politike së fundmi nga Darka, ndërmjet kryeministrit Kurti dhe kryetarit PDK-s Mevlid Krasniqi. Mirëseri dhe zoti Berisha. Mirëseri gjithë. Po nisem me këtë Darkën, a ishte e gabuar sipas jush apo Darkë e frytshme? Mendoj si jo, sepse kjo ishte, unë dhe ju, këto a qujten metje të kemë po Darka zgjedhjeve, Darka ku ta dion, por unë do të konsideroja si Darka që du të shpëtoj Kosovën nga qeverisja aktuale. Në... Për se shpëtoj një Darkë, kur në Darkë është vetë shkaktare si pas jush i kësaj që gjendet Kosova. Pra kryeministri Kurti. Pra kryeministri, po shifet, tani si shpëtoj duke ndalur kryeministrin Kurti. Do më thonë duke ndalur këtë qeverisja që ka marrë një trantejet të keq për Kosovën në aspektin politik dhe sigurisë, dialogut dhe marrëveshjeve të cilat e cenojnë kushtetueshmërinë si proces dhe dy e cenojnë integritetin, suverenitetin politik të vendit me statutin, me marrëveshjen franko-gjermane dhe me aneksin e Ohrit. Të gjitha bashkërisht Kosovën e regionalizojnë dhe një organizimi apo një administrativ territorial që krijohet me këtë statut, pra si asociacion me komuna shumë i serbe, dhe statusi që kanë objektet religjioze, pasuri që ato posedojnë, si rasti Deçanit, pastaj janë 150 sish, e cenojnë integritetin territorial dhe vetë suverenitetin politik në territor. Që ato të kjo? Nuk merret Kosova me uqunë vojvodinë, se zbartë të tuka, por suverenitetin politik e ndonëti me regjimin serbë në vazhdimësi. Do më thonë, bëtë dyfishimi i influencimit të Serbisë në teritorin e Kosovës, një është ky kushtetues që e kemi sot, e që është bosnizim, vetëm me sistem dyfisht votimi, asnjë ndryshim kushtetues nuk më e bën pa 2/3 të serbëve, ose asnjë vendim që kërkon 2/3 nuk mund të bëhet edhe pa 2/3 të grupit serb, dhe tjetrën tani e shtojmë plus me këtë statut që krijojmë një entitet atje pothuajse tërësisht pavarur. Prandaj kjo darkë është darkë shpëtimit të Kosovës, nuk është darkë zgjedhore thjesht për zgjedhje, sepse nuk u tha se janë marrë vesh për zgjedhje diçka, edhe pse synimi është për me çu vendin zgjedhje, por thjesht për ta shpëtuar Kosovën, kështu e shafon edhe me këtë klauzol e arsyetoi Darkën. Përndryshe radhëve të kaluara, sa herë ky është futur në gërshërt proceseve politike, kur ishte çështja e planimit të asociacionit, ky thret leadershipin e bënte taktikisht për ta shpërndarë burgjësinë. E atë s'kam qenë dakord që të takohen me të. Por është dashur, jeni dakord, a? Ajo është dashur cilët në kuvend dhe diskutohet në kuvend, çdo vendim politik që e ka marrë, çdo marrëveshje politike ndërkombëtare që ka bërë. Kësaj radhe është dashur takohet dhe ti treguohet se ti duhet ndalesh me çdo formë dhe mjet. A tani çfarë ka thënë këtu Krasniqi? Tani besoj se po, sepse ja kem thënë edhe në kuvend dhe e keni ndëgjuar sa në kuvend. Kur thëmë besoj, sepse nuk e kemi ndëgju se qëfar është fuën darkë, pra ndaj po thëmë. Ka zxatur shumë, bidjur. Po pra, po shife, na nuk jemi bidjur, arniq. Duke që të diskutuar që është e shumë. Shife, kanë shprejë në Shqipëria të opozitarë për vlezër, na jemi shqiptarë të gjithë. Jemi organizata politike që kemi vizionin tonë për shtetin. Po, vetëm që njëri tjetër ne keni akuzuar mës më keqi. Po, unë e kam akuzuar dhe i që... Kriminel dhe hajnë nuk mund t'i them se duhet me dëshmu. Jo, por, se është ka qeveris me agendë e cila po zhbën shtetin e Kosovës, për këtë e masi sigur dhe kam kërkuar dhe jetim nga një mekanizm ndërkombëtar, si që është i besueshëm FBI, për të hetuar tër dialogun dhe marveshe që e në prodhuar, dokumentacion që është prodhuar, me pasë si është qëlimi me stërkesh dhe me zhbën shtetin e Kosovës, edhe pas fiturës pavarësisë dhe njojë ndërkombëtare. Por, qka është krejt këj fenomen si e ka emrin? Dhe pse Albin Kurti po pranon tani me ulë në tavolinë dhe po është i gatshëm në zgjedhje? Zgjedhjet për Albin Kurtin janë shpëtim. Dhe pse? Ai po kërkon të shpëtoj nga procesi politik ku ka marrë vendime të dëmshme për Kosovën, si plani franko-gjerman, si aneksi Ohrit, si statuti për zajednicën e tij apo asociacionin, dhe tani shpëtimin e ka vetëm tek zgjedhjet, me qëllimin që ta heq ma përgjësin dhe të mos detyruat me që u dejnë fund këtë proces. Aje din se është vrasje, vetë vrasje politike, në qofë se implementuat dhe nuk është qështja vetë vrasjes politike në kuptimin politik të Albin Kurti dhe zbat nami me Albinin dhe pa Albinin. Edhe burra matë majës janë mund skenën politike sëtë. Por është dëmi mëj madhë që mund të i batë shtetit Kosovës, apo
shprehjes do ta zhbej esencialisht kushtetutshmërisht edhe mbi parimin e unitaritetit do ta zhbej shtetin e Kosovës. Por pse prandaj ka shpëtimin vetëm të zgjedhjet. Pse po jap këtë shpëtim pra PDK-ja? Pikërisht. Jo, nuk e tash ti shife këtu jemi so është një farë konfuziteti qendrimi. Jemi mes dy shpatave këtu dhe duhet me tet fort, shpata me tet fort. Edhe duhet me kuptu qart sakrificën që e bën një parti që ka koncept shtet formus, ka përgjegjësi institucionale dhe kushtetuese dhe ka përgjegjësi për shkak se është bardhëse e tërë procesit krimit identitetit shtetëror dhe kombëtar të Kosovës. Pra që nga para lufta edhe proceset Rambojeja, Vjena, pavarësia deri këtu dhe marrëveshjet që janë arritur. Pra e ka këtë përgjegjësi, prandaj e vetmja është Partia Demokratike që duhet të sakrifikojë, si duhet të sakrifikojë? Në mes tendencës jo, po procesit të cili qënë në zhbërën e shtetit Kosovës dhe kërkjes dhe variantit për të shpëtuar vetën Albin Kurti në këtë stërkje që ka bo, ne duhet me sakrifiku qoftë edhe nëse Albin Kurti shpëtën kësaj radhe. Ne duhet të arkem prioritet shpëtimin e Kosovës, jo të Albinit. Prandaj, ndoshta i shpëtojmë që të dy, por nëse shpëtojmë Kosovën, jemi në gjendje ta shpëtojmë edhe Albinin, edhe në e tjetër që ka në mbjemi në nështë. Qysh e shpëton Albinin për dëkëja? Albini shpëton, sepse me njerë e hesh përgjësin e zbatimit të asociacionit. Po është obligim ndërkomtar, nuk hiqet, mund të hiqet për... Po, jem dakord. Disa muaj... Obligim ndërkomtar janë dy loja asociacionish. I 2013 është i kaluar në filtrin e gjykatës kushtetuese, dhe i zhveshur nga kompetencat ekzekutive, dhe i 2023, si Albin Kurtit, që është njësi autonome, teritoriale, politike, paralele, shtetë paraleli Kosovës. Dhe e qënë Kosovën në regionalizim, marveshja Franco-Gjermone, pika 7, që njefë eksitaritetin e teritorive të objekteve religioze. Këto nuk kanë egzistur, prandaj, Kosovën duhet me shpetun nga këto, duke e ndalur Albinin, në këte profiton edhe Albin Kurti, pse? Sepse po t'i realizoj këtu, nuk eksiston është Kosova si shtetë autonom. Dhe, kjo e ka të kalkulur mirë këte një, dhe dy, kjo e kalkulon këtu edhe në raport e përmendje, ku dhe në dhambi shkon gjunga, thonë kështu popullorë që, e përmendje dhe qështën e zgjedhjeve në SHBO. Kjo e din mirë se ndrimi ideologjik në SHBO nuk e favorizon më këtën zgjedhje. Prandaj, është dakor që këtu të kryen para se të ndodhin zgjedhjet, edhe në Bashkimin Evropian, edhe në SHBO, po edhe vetë në Kosovë, që t'i shpëtoj detyrimeve ndërkombëtare në cilat e ka futur Kosovën për këto gati 4 vite qeverisje që po i bënë. Po, që ka bënë PDK-ja, ta zëmë, hajde përshkojnë zjedhe, që shë ndalë këtë keqe ose këtë stërkeqe që po i ndodhë Kosovë, si që pëthënje? E ndalë, sepse unë me besoj, dhe këto në tashë strukturët e partijës marë në vendimet të brendshme, unë po flasë nga vlerësimi im si për qelë, si situatës dhe si pjesë e procesëve politike, besoj se Partia Demokratike, unë ja kam kërkur dhe ne si partija kemi na kërkur dhe në kuvend, urna silin kuvend dhe për i shfuqizojmë. Të dyja marvesh, nëse Beogradi për qënë... Nëse që ka guzim për të këja për ta shfuqizuar, diçka që ka bërë me miratim të ndërkomtare. Ndëgjë, ne do të shkojmë në procesin politik, në ndërtimi institucioneve pas zgjedhjeve, ne do të përballemi edhe me partnerë ndërkomtarë këtu. Mos harroni se këtu ka me rezolutë ndërkomtare, një prani ushtarake ndërkomtare dhe ka një kuint, që janë partnerët kryesorë të Kosovës. Dhe edhe nëse i ndërtojmë institucionet, zotohemi për disa politika pasi të marrim përgjegjësitë. Dhe unë mendoj se duhet që këto marrëveshje që ka arrit Albin Kurti të shfuqizohen. Pse? Sepse Albin Kurti ka ardhur me idenë e reformatimit të dialogut dhe të marrëveshjeve dhe një alternativë e re për veriun. Obligimin ndërkombëtare nuk shfuqizohen asnjë formë, zoti Berisha. Prit tash ti, pse obligim, si u shfuqizuan marrëveshja e Washingtonit? Nuk u zbatua, se nuk më është përgjëzojnë ne, se ne jemi të vegjën pra të. Po nuk ka qenë njëjtës rëndësi, ka qenë kryesisht marrëveshje ekonomike. Lutëm. Po dhe, ka qenë marrëveshje e nënshkruar në mes presidentit Serbisë dhe përfaqësuesit Kosovës. Po që ja ka qenë një njohje Kosovës, me gjithë. Me garancën e Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Unë, në historinë e marrëveshjeve ndërkombëtare, heqë Rambojen edhe Vjenën që ka qenë me asistencën e SHBA-ve, nuk njoh marrëveshje më të fortë sa i përket përmbylljes së dialogut dhe shkputjes së Kosovës definitivisht nga Serbia. Bile marrëveshja e Washingtonit e përgatiste Kosovën të jetë si shtet i pavarur. Dhe gjitha marrëveshjet tjera nuk e përgatisin Kosovën të jetë si shtet i pavarur. Pra, nuk e zgjidhin çështjen e Ujmanit, nuk e zgjidhin çështjen e Korullës, nuk e zgjidhin çështjen e asociacionit që është pretenduar. Pika 3 marrëveshjes thotë, të drejtat e qytetarëve të Kosovës, pa përjashtim etnik, akomodohen në kushtetutë dhe ligjet e Kosovës. Ndërsa asociacioni
sipas krye këshilltarit të zotit Kurti, për shembull zoti Soroj, thotë, nuk akomodohen mjaftueshëm në kushtetutën e Kosovë drejtat e pakicave me tek serbëve. Dhe duhet bërë një statut të ri. Dhe ja ku jemi, alternativa e re për veriun. Dhe Republika e Tretë që devion nga përmbyllja pavarësisë me njëjën, ju kujtohet all in one me njëjën? Marrëveshja e Brukselit ishte ajo. Me dakordimin e gjithë partnerëve. Edhe tonin. All in one me njëjën, që luan të kënë bështën në kryen në qendër ku do me qitë. Tani e kemi një marrëveshje franko-gjermane, po, me pikën 7, por jo ma me njohin, por me zajednicën. Me njohin popull de facto, jo de jure. De facto, gjendja de facto, në banë në menë, definicion është kjo, botëror. Gjendja de facto është gjendja të cilë e til, e cila qëndrën e til, deri sa nuk e ndryshon ai që ka fuqime e ndryshu. Okej? Okay? Për shembull, gjendja de facto ishte depërtimi forcave serbe, që ju gjetën edhe uniformat FSK-s, dhe qëllimi i tyre ishte shka, me ndryshu gjendje de facto që është një qëtësi në emër të uniformës atje dhe armës, dhe tani kishin pretendime me bo diçka që e kom paralajmërue që nga shtatori kur ka ndodha i kaluari, se prap do të keni kësi, kom pas kontakt edhe me oficerët policis, dhe dje au shfaq atje, dhe imagino, kanë planifikuar të përdori në uniformën e ushtrisë Kosovës për të kryer akte dhe unë edhe tjera, për t'ja faturuar pastaj, dhe më thonë një loj, terrori që është praktikë e njëjtë kjo pra, e servis. Gjendjen de facto e ndryshoni forti. Kur po, pa u kthy shumë te marrëveshja se normalisht është diskutuar shumë herë. Por se po ti si veprim të Memli Krasniq, a mendoni që e kishte realisht mendimin ose qëndrimin e të gjithë strukturave të partisë edhe këti krahë të lutës për këtë takim, sepse po ti për dhe kundër, pra nuk është se po ti reagimet shumëta për këtë takim. Po, ne jemi parti demokratike. Që të thotë, brenda subjektit ka gjithmonë mendim ndryshe dhe ka frymë debati. Normal që nuk pajtohemi të gjithë, se cili ka objektive të veta. Jo, pajtuat personalisht. Personalisht, për shembull, i kam thonë, ju po bëni marrëveshje, po prajnoni me i votu marrëveshje ndërkombëtare, që ka qenë mekanizëm me cilin ne kemë provu me e ndalë, edhe nëse ka pasë në i kosto, që po pretendohet për shkak të fondeve që s'janë akomodu, nuk është e vërtetë se ne jemi në sanksione, s'ka kur farë fonde për Kosovën, kjo ka qenë thjesht mbulejes e opozites, por hajde supozojmë se edhe ka qenë me kosto për shkak se s'janë marë fondet, atëre duhe i bërë për ta ndalë këtë person, se kjo po rrezikon qenin në shtetit, qëfar po të vynë fondet pastaj. A ku përkëtonë, sikur kjo tash qështja e integrimit apo antarësimin e këshillën e Evropës, dhe kurzimet që na i shpiki zoti Kurti se gjepe i bojnë kurzime, dhe doli me kursin e patriotit kundër ndërkombëtarve, unë s'pranoj kurzime. Kush është kjo që s'pranoj kurzime? Për çfarë kurzime po fletë? Po letra që e qunë me tre në shkrime të tre liderët. Aso është pranimi gjitha kurzimeve? Jo, do të bëjmë pasit hymë të jemi antarë. Shife, hyrën këshillën e Evropës, kur farë benefitin aspektin e zhvillimit ekonomik nuk sill, ndërton imazhin e shtetit, hap mundësinë për ta kontrolluar ndërtimin e demokracisë, respektimin e lirive dhe drejtave njerëzit dhe ta vënë në dispozicion gjykatën e Strasburg ku realizohen të drejtat e individëve. Mirë, por në aspekte të tjera nuk çon në bashkimin, ta ndërton imazhin dhe besueshmërinë për shkuar në bashkimin evropian në emër të konstruktivitetit dhe të kontrollit që ta bëjnë ndërtimin e shtetit me këto tre komponente që përmbush. Por kurzimet, por kjo as nuk ka qenë planifikuar në agjendë. Kjo është krejt stisje për të krijuar këtë kursin patriotik që unë refuzoj. Dhe tash ti me gjithë shpëtimin të zgjidhë se sa do që refuzon, po futen ata në agjendë me kushtet që ata i vënë, kjo ka me jetës për parë. Ju kujtohet Escobar, ja tha pak si në nërresht, ajo po bashkë hapër, pa pik diplomacie, se do të akesh kurzuar. E ka të një pari. Dhe i pari, pra, këto loj spekulimes, këto për masat, japin efekt. Shefe, do të me njohë psikologjinë turmave me kuptu suksesin Albin Kurtit. Gustav Le Bon, në psikologjinë turmave thotë, turmat nuk kanë etje për drejtësitët. Turmat prej, ai që ju ndërton iluzione dhe mashtrim të bukur turmës, ato zgjedhin lider dhe e duan si lider. Ai që provon me oprish ato iluzione dhe atë mashtrim, atë e gozhdojnë. Edhe ju sot e shifni se masa popullore më shumë e disponuar me pranu mashtrimin nga Albin Kurti me mashtrim gjithë ditën, se opozita, spektri politik, mediale dhe shoqëria civile që po provojnë t'ju thonë se është ka ju mashtron. Prandaj është ky problem, mirë po realiteti është këtë diçka tjetër. Realiteti ndërtohet mbi dokumentat të shkruar, jo mbi deklarata mediale. Po do të lajmi fundit realisht që vjen nga Brukseli se ka pasur një takim zoti Berisha atje për çështjen e dinarit, por
Sipas informacioneve nuk ka marrëveshje, megjithëse ishte pritur realisht që të ketë marrëveshje ndërmjet Kosovës dhe Serbisë për çështjen e dinarit. Ishte thënë edhe nga emisari Lajçak se kësaj herën takimin e shtatë që ka ndodhur sot pritet të ketë marrëveshje dhe sa dhe tha se pret të ketë marrëveshje, por duket se ka përfunduar pa marrëveshje, s'ka marrëveshje. A ju kujtohet kur ndodhi çështja afera dinarit? E u provokua me rregulloren e Bankës Qendrore të Kosovës. Po pse po quhen afer? Ta shohim, tash e shihni kujdes. S'është pse afer? Është vendim, është rregulloren e BÇK-s. Rregulloren e BÇK-s, e cila trajtonte dinarin. Pse trajton rregulloria e Bankës Qendrore të Republikës Kosovës valutën e një shteti tjetër? Se përdoren në Kosovë. Për dy bravo. Futej me kamion në mënyrë ilegale. Po. Apo? Po. A është vepër penale kjo? Pse nuk veprua me gjuhën e ligjit, e organet që duhet zbatojnë ligjin për kontrabandim të paras huaj në shtetin tënë. Pra, policia t'i arreston të kamion. Pse duhej? Po, vazhdo, vazhdo. Që kjo bëhet, pse duhej që kjo bëhet me një rregullore të bankës dhe të trajtoj apo paraja një shtetit tjetër? Pse? Për ta krijuar pra këtë preteksin për të shkuar në dialog. Dhe sot po rrezikojmë, shife, ju kujtohet kur ka thënë se nuk marr pjesë me dialogu, se nuk dialogojmë na për, për atë temë, ka thënë krye negociatori, pas edhe kryeministri. Tani kanë bërë 7 takime, vetëm një ka qenë drejtori të bankës teknik. Po, vetëm një. Dhe sot është afati zero. Dhe ky afat zero vazhdon, mund mos ketë sukses sot, sepse është parazgjedhje dhe zgudzon me e bo. Por afati zero vazhdon edhe herën tjetër, edhe tjetër, edhe qeveria që vjen. Pse? Sepse nuk guxon me bë dhe ka, nuk ka marrëveshje sepse po e bëri këtë. Kjo është valuta e parë zyrtare në Republikën e Kosovës. Ne nuk kem valutë zyrtare tonën. Ne si popull dhe si shtet. Ne nuk kem e ka Shqipëria lekun, Serbia dinarin, kutadina etje. Ne nuk kem. Euron e kem me kompromis me marrëveshje, sepse e kishim markën kur ndodhi e transformimi, u bën një kompromis se ishim nën patronat ndërkombëtar. Dhe si të tillë, Bashkimi Evropian lejoj që euro të jetë valuta jonë, në përdorim, por jo valuta është zyrtare shtetit. Pra, me këtë marveshje, me këtë regulorën që provokuan këtë zhurm, po prodhohet valuta parë zyrtare që është dinarin të Republikën e Kosovës. A ka gjë më të turpshme? A pik po nevoje... Po ndalohet, zote Berisha, po ndalohet dinarin. Lejsh mëre? Po si me lejsh? Hajtë merët i një kamion lek për Shqipni e futu në përdogonë edhe kështu që ka delë. Arrestosh, shkon në burg, konfiskon parë. Po njëjtë edhe për dinar arrestosh. Kur? Tash mas hyrjes në fuqi. Tash mas kur mas hyrjes në fuqi të kujt? Të rregullores. Pse përpara s'ka qenë vepër penale me ligjin për Bankën Qendrore? Jo, ka qenë. Me kushtetutë s'ka qenë vepër penale? Përpara pak kontrabandistët ka qenë probleme i nxënë. Tash po i nxënë më lehtë. Okej. Çe hyn në bankë ajo në fuqi. A mundesh ti me ardhmë një kamion euro me hin Kosovë? Mundesh nëse nuk nxojnë policia. A pra është vepër penale? Po normal. Sepse nuk ke certifikatën para tua. Po. Pra në çdo rrethon, mos u mendoni me relativizu. Në çdo rrethon, kur ti futesh me pare të padeklaruara, pa certifikatën para tua, i fut në shtetin e dikujt tjetër, jo vetëm në Kosovë, ti penalizohesh dhe konfiskohen. Bili bili edhe kur ki dokument me pas shumë që është mbi 10.000 euro, ty të konfiskohen derisa ta arsytohen. Pra, jemi ka flasim për vepër penale që u munduam na me provoku me rregullor të Bankës Qendrore. Atëherë edhe për Shqipni e futën lek, hajtën Gjakov me lek, shqitit e blejë gjithë ditën. Sa është nga aty ku vini. Edhe me paun të Anglisë kur vina ta blejë në shesin. Apo kuptoni pra? Pasta janë këto... Kjo thjesht ka qenë pjesë e agendës për zhbërën e Kosovës me marrëveshje që i ka rritë dhe statutin. Pak, pak e rënd kjo. E rënd, që shofim, ditëve në vazhdim. Një përsen që e votën popullu 51% ka pasër... O të lutëm, unë e folja për psikologjinë e turmave. Ju e dini se këtu është bo një propagandë, aq e egër, sa dhe për u qeken kanë arrit me thonë, qka për kanë bate? Dhe ky nuk gjykohet sot nga populli, edhe pse kategorike dalën nga luftat i kalorion nga ligji, jashtë ligjit për pagë minimale, i ka degeneru dhe poshtru në njërë matullt, familjet e dëshmorve, invalid të luftës dhe veterant, ky t'i kalon pa mbrojtje dhe pa mbështetje financiare të mbrojtjes për ata që sot janë në hak dhe nuk pa mbrojnë individin vetën, por vlerat e luftës vetë luftën, sepse jemi akuzu për trafikim organesh e tjera, me raport, me ratur në qilën Evropës. Prandaj, ky njeri me një propagandë tillë, se në këtë vend është shkatru gjithë shka për 20 vjetë. Hadet ta bojmë një krasim, unë e kom kalkulu e bëgjetin 2007-2019 edhe 2019-24. Është 15 miliarde 35 milion edhe është 14 miliarde 864 milion. Urna për 2007-2019, qka është ndërtu me 15 miliarde, dhe urna 2019-2024, qka për ndërtu ose është ndërtu me 14 miliarde? Sot diferencë e madhe? Jo. Zero.
Zero. Prandaj, unë kur thash turmën e kanë mashtru me propagandë, e propaganda është mekanizmi kryesor i regjimeve të majta dhe totalitare. Prandaj edhe ka ndodhë një fitore e tillë. Mirë po, të gjithë qytetarët kush ka dashtë. Kur kush nuk hynë në kategorinë në alfabet dhe funksional të Albin Kurtit, atërë të gjithë këta kanë lexuar mashtrimin. Në çdo aspekt, në çdo segment jetës që zhvillohet në Kosovë. Po vetëm që tash kur po e personifikon eksisoj, realisht figurën e Zotit Kurti, se po takoni pra me të, pra po dalte kjo. Duhet me e ndalë, sepse është në emër të 50.08% vota. Po vetëm andalë kriminali duke... Demokratikisht edhe është i fuqishëm politikisht. Që ka kryni veprat e penale të zëmë, duke darku me të, a policia është gënë arrestën, atë që kryni vepër. Pra ndaj po them, këtë rast politikani, tash nëse ju po e fajsoni Kurtin për situatën në Kosovë, për gjendjen në Kosovë. Se kush është fajtor, Serbia? Apo Amerika, apo Gjermania, Franca? Serbia është fajtor, pse jo? O, Serbia është fajtor për pjesën e vetë. Unë po flasë kush është fajtor që s'ka zhvillim ekonomik. Dhe nëse ka zhvillim 4.6, që është spjegoj kandidatë për kryeministër të Kosovës, e merë 3 mujorin e 3, edhe ja fut 4.6 zhvillimit këtë vitit, që së është të vërtetë, se bon nga botëror për të tëtë, 2.8 është. Po nëse pas ka 4.6, cili është efektin rritjet pagas? Cili është efektin rritjet mirëqenjes? Cili është efektin rritjet zhvillimit ekonomik, të hapis së frontet të rejat punës? Për gati 4 vite, as një investim, as një projekt kapital s'ka leviz, janë shpenzu nga 3 miliard e soa. Tani i kanë dhezë mashinerit, i kanë qitë njëzë në për rrugë, qëfar për bëjnë? Terror. Po i përfundojnë disa rrugë që të tonë që se kanë përfundu? Jo, po i përfundojnë, jo, po i përfundojnë. Dilin të teren, mos pritoni, mos bëni intervista në për studio. Dilin të teren. Hipi makines shkën Gjakov, kur shkën Gjakov du të milonë servis makinen. Shka, ku e pash një, shka në fshatin e Rugov. A dini që ju kanë bënë njerëzve? Fshatin e Rugov e ka një urë që e lidhë me dzerzen. Dhe ata në baza ditore që arkullojnë si me dalë në barë të studios juj. Se shkojnë për nevojët ndryshme, bukë, diçka që umë shumë. E ura ka mbet kështë? Jo ka heqë urën, mëre. Po, kutës... Dhe ju duen 15 km me shko rotu në marë në zërëtë. Është e një urë për ura. Po, jo ka heqë urën. Urën e Saradronit e ka ndërtu. Po, ajo 3 metra, dhe ajo se ka përbëtu. Shkota është për Gjakon me që e ka heqë urën. Thëtë për 2 vitë do të ndërtojnë 2 milion euro. Mërë ti ndërtojnë 3, 3, 10 vjetë në disa ndërtojnë të reja. Shifë rrugën, ndërtojnë kursit ansore, letë kalushmet vjetën, heqet vjetën ku ti bëjsh gati ansorët, e ka bloku komplet, e ka terrorizuat popullën e na. Njëjtë për Podijev, njëjtë për Mitrovicër. Po, zote Berisha, për të rikëtyver edhe njerë tek qështja e takimës, normalisht, tash base ketë vëmendja shkën tek data e zgjedhjeve, pavarësisht këtyre temave të rëndësishme, sepse Kosova edhe të prandën e ka, është një ditë rëndësishme, edhe pse po dihet pak a shumë që s'është në gjendje zyrtare. Por, si pas jush, kur mund të shkoj vendi zgjedhje, nëse ka pas dakordonsa dhe a ka pas dakordonsa, kur ti Krasniqi? Se a ka pas dakordonsa, që e patë kryetari, tha, kur ti ja u thot mrapa, po ka dakordim për shkurën zgjedhje, se tha dhe vetë të kryeministri. Mirë po, për datën, kryetari për parti se tha, e mirë as mirës do t'ishtë e fillimi qëshori, dhe më tonë data nëmë. Por, kushtetuta i ka disa afate nga vendimi për të shkurën zgjedhje, që ndarë kumërin, që e në 20 ditë për shambull për mu mbajt zgjedhjet, dhe jemi në shkeljet afate kushtetuse nëse vendosim për fillimin qëshorit. Kështu që çdo datë e ardhshme do t'ishte sa më mirë, sa më shpejt. Nuk do të duhet lejur asë një haptutje, sepse ky është fut në obligime ndërkombëtare dhe ka futur edhe Kosovën, me cilat pastaj do të përballet në proces. Dhe do t'i bëjt dëm Kosovës, nuk mund e ndalim. Ju e patë për dërgimin e një raporti të zonis Bakojanis në asamblejën atje e Këshillit Evropës, hish nuk u lidhë këmë votime, asë më smagje, vetëm përmbajtjen dhe dërgimin, fizikir dërgimin, u dhanë 24.000 hektara. Ju kujtuat që kur e ka i deklarat kjo dikund me zathët, edhe dëshmorët po të ngrijen nga varin nuk u dzojnë me falë tokat Kosovës. A shkeli edhe këtë thoni? Ka shqepike? Pra, ky duhet ndalë me shdo kusht, edhe sa ma shpejt është më mirë, ose të pakten të shpërndahet ku vendet dhe të mbetet qëvri në detyrë, që të mos guxon me marrë vendime kardinale, si që janë vendimet e dialogut. Po ti kritikan nga LDK-a këja, pse LDK-a pja bën alatin Kurt? Qife tash, unë e kam një mendim kështu. Kur bën marveshe tila për zgjedhje, si kur është kjo që po pretendohet, se nuk ka nëjë marveshe, dhe pas taj vendimi sotëm që promovoj kandidate për kryeministër i Partisë Demokratike, se do t'i votoj marveshe ndërkombëtare, me një arsytim që e dhaj edhe të qëndrushëm, sepse po pritit me shku në zgjedhje dhe Kosova shpëtohet pa ketë mekanizm që kemi përdojrë një deri tash,
Unë kisha preferuar që çdo kusht për çkur zgjedhje të bëhet me shkrim. Albin Kurti është njëri i pabesueshëm. Pse po thonë se Kurti nuk është stabil në qendrime dhe të mashtron procesin. Çfarë marrëveshje mund të jetë bër, themi pa shkrim ndërmjet PDK-s dhe vetëvendosjes? Po krijo çfarë po thuhet, domethënë se mund të ketë zgjedhje, se u përfalen datat e zgjedhjeve, domethënë kryetari i Partisë Demokratike tha ka qenë mirë 9 qershori, koincidencat me zgjedhjet në Bej. Albin Kurti tha është mirë tani në pranverë apo në vjeshtë, apo me bë Milan kur është afati, atëherë veç jemi në dimër, është më vështirë. Pra, në farë forme... Po, PDK-ja mbajti fjallën, sëtë pakten, me njëherë efekti, po, mi votu ma veshë ndërkëmtare. E unë e qka presë? Po, të vetë vendosha mund të mos... Pa që sugjeroj unë, kisha sugjeroj, besoj që ata e kanë fut në i siguresht kësaj që farë u deklaru sëtë, se do t'i votuaj ma veshët, në i siguresht që kjoj mos me i mashtru në proces, në rrugë. Sepse nuk e ka që i Kalvin Kurti. Qka të përbënte mashtrem si pas jush? Do të përbënte se edhe pse kalvojnë marveshët ndërkomtare, gjitha. Nuk shuën se. Me 16, se ta shtojnë këtë datat për afrëta. Këtë në kalkulime shumë tim datë që i bojnë komitetet e tijat jenë mbranda partis. Me 16, kjo s'ka qenë fare në agendë, edhe pse kanë pretendu këta, se kjo kriju opinioni medial se do tjetë me 16, se kur një ratas në kanë thonë se me 16 do tjetë. Rekomandimi i zonjës Bakojanis i Këshillit Evropë se duhet shkoj tash këshillin e ministrave, nuk do të thot me datën 16. Po kur ata fusin në agendë, që do të thot se ti një herë i miratuan marveshet ndërkumtare, dy, Kosova nuk hen ati në agendë edhe kjo e ka kurshin patriotik, unë s'pranoj kurzime, kërkur se ka pyjt për kurzime, se kjo s'moj e banas një kurzim, ju e dini sa ka mujt mi majt kurzimet, çdo vendim që e ka marrë, gabur, pa kondit koordinu me ndërkumtarët, merë me Amerikanë dhe qanti, ka ngull kam një periud kohore, ka dëmtu Kosovën bukurmirë dhe ka sjell një marveshje dëmshme. Edhe ky kurzim do të jetë i njëjti. Kështu që 16 i kalon dhe s'ka kurzim, dhe çka mbetet atëherë në raport me ne me pas me rujt për shembull një fjalë burrash apo burrshtetasish apo politikanët dhe i tradhton në proces. Pse? Edhe ashtu shife. Qeshori iku. Korriku, gushti, shkojnë pushimet verës, në 7 orë fillojmë një muj protestat e arsimtarve dhe më thethar sindikatat, se kështu paralajmërojnë, kë... dhe të vjetë dhe të orë jenë festat ndërkomtare si ki këtu asë një. Kështu vetëm pra... parashikim, apo pak pa... temi jo, jo është, edhe, edhe me sinjale nga tereni, që mund, mund të përbunda i kësisor. Jo, këtu logike, unë e preferoj që nëse nuk ka marveshje me shkrim që do të kisha pas dhe shkirt, qitet aty me shkrim, do të bëhet kjo, kjo, kjo. Na i plëcojmë të kushte, ti e plëcojmë këtë kusht. Pra në në shku në zgjedhje, tash në qeshorë, gjithçka tjetër pastaj do t'i mbetet niveleve konspirative që po zhvillohen nëpër media sociale e tjera. Jo, s'ka në nëmë një konspiracion, se, ka konspiracion nëse do të bashkëshivërisin, ose do të dua bëjnë koalicion pas zgjedhjeve. Gjithçka në nivelin e deklaratave... Gjithë kemi folë për koalicione, zotë Gjithë po flasim. Po edhe, edhe me herët edhe tash. Po, pra, shife, unë mendoj se Partia Demokratike dhe Lëvizja Vetëvendosje mbështetur në parimet mbi cilat e kanë ngritë strukturën politike me asgjë s'përputhen bashkë. As në aspektin e taksës, as në aspektin e zhvillimit ekonomik, as në aspektin e mbështetjes sociale, sepse na jemi parti me koncept të djathtë, që nuk prodhojmë politika sociale, por politika të mirëqenjes, që do të thotë punësim, dhe stabilizojmë dhe ngrisim standardin e tjetës qytetarit. Kurse këtu kemi të bëjmë me politika sociale dhe sa i përket korrupsionit, në qofë se në qeverit e kalura është folë për korrupcion niveleve të larta, ha, për shambull, ministra, këta dione me kompanit e më dhatë fuqishme, që do të thot me operatorët, sot flitet dhe kemi një korrupcion që shtrihet në shtresën e ullët, që është shtresa masive. Korrupcioni ka prek në qytetarin e varfër. Në qëfar formash? Ju premton nga 20 euro shtesë në penzion, për shambull, ose në ndihmë sociale, nuk ja vjep 10 muaj dhe në fund 10 muaj ja vjep 100 euro. Apo kupton? Kjo është manipulim me vlerën e parasë edhe me devalvimin, inflacionin e njeriun që është nevojë, kur do që jep 100 euro ti, ato më, si me thonë, satisfakcionon pak, e jep i kurajë. Mirë, po kjo është spekulim, është manipulim me ta. Pastaj, ju e patë, vishë dje ishte një raport e tjetë 36.000, a, që kështu diçka, tiketa, që ka nda policia. Po, kjo është kanë, dhe, brenda vitit kjo i bjen 50 milion. Pra, kjo qeveri ka dështuar tani në rritjen e importeve, eksporteve, dhe tani po do me mbush kasën jo, bre, me, me aja, denime. Jo, bre, aja, 50 aja është përshka këtë aksidenteve në shifra shqesuse. Me, po vi që faqmime kanë denime. Pra, da e të denimeve. Po, po janë ashtë përshu gjobat, jo, pikrë përshka kësë njerëzit s'pej respektojnë në regullat. Po stidhet kjo mate. Jo, lidhet me atë. Absolutisht jo. Absolutisht jo. Bavash për të vidisur se dorët mos më shkëlqej. Lutem, lutem. Jo, jo, këto lidhet me çështje të tjera zinxhirore, me mënyrën se si jepen patentë shoferat.
A jepen me mëri, a kaluar. Po edhe më herët janë dhënë me. Lutë, po. Okej, ani këto duhet më luftu ti. Që mos më dal rrugë, një shofer që ka patentën fiktive. Pra, para magrilave. Jo, nuk është interesant të ashtu këto elemente më analizu. Problemi është se pse ndodhin aksidentet? Rrugët. Rrugët janë rreziku më i madh. Po, mos tym anë, se janë tema, janë tema që po të lutem, pra, cilësia rrugëve, gropat, ku ta vjen sinjalistika. A shënë realisht për tek soi që si donjer po e quani si spekulim ose supozim. A shënë realisht një bashkim VVPDK? Basë edhe pas zgjedhjeve. A mund të ketë dakordohen basë edhe për këtë procesin pas zgjedhjeve, pra. Kjo që ka përdo të sëtë me përfundu me një koalicion pas zgjedhjeve. Ndigjë, e para, nuk është kështu është deklaru se nuk ka kur farë marveshje për farë koalicioni. Po nuk e deklaru në asë njëherë partijë, si dhe mështë koalicioni pas zgjedhjeve, asë njëherë se deklarujnë. Për shta unë thash, kur s'ka marveshje me shkrim dhe taksative, detyrimet, kushtet e për njëni tjetërin, atër ngellit nivellin e konspiracionit. Jo, nuk mundet me pas, sepse bile stafin e brendshën partijësi nga kishin njoftue. Edhe tha kandidate për kryeministër, tha ha për sëtë nëse kipër të cilë, tha nuk ka. Pra ndaj ne du t'i besojmë për kujnë fjallëzët, ashtë nëse filloj me dyshu se cilin, atër qa u mërë veshtë. Pra, nuk ka një marveshje t'il. Dhe, ashtë ma tje për një marveshje ku do të theksoj për shambull se nëse dhim, i bajmë zgjedhjet, nëse shkojmë për shambull në koalicion, atërë, pra stacionin e kem këtë qëndrim, për marveshje në Franco-Gjomonë këto, për Orhin këto, për Këshillin Evropës këto, apo këpëta, nuk ka një diçka t'il. Se do duhe, kështu të bëtë, nëse dikush për afrohet politikisht, kështu ndërtuhet. Se nuk e kemi të njëjtin qëndrim, ne për asociacionin si që ka levizja vetë vendose. Ne kemi një marveshje të rëmbetës e krehur në gjukatë kushtetuse. Kurse kjo që farë ka sjellë kjo, mund të gjukata kushtetuse të analizoj onën formale, procedurale, për jo përmbajtjen, sepse është dokumenti bashkimit evropian, e gjukata kushtetuse s'ka kompetencë ta interpretoj dokumentin e bashkimit evropian. Mundet si tillë me inkorporu në kushtetut, por asesi me dhonë interpretim. Por ju, a do e preferonit një koalicion VVPDK? Absolutisht jo. Jo. Personalisht, flasë. Po, po. Unë orientohem nga konceptet e kapitalit, financev, takses e tjerat në ndërtimin e koalicioneve. Nuk është qështja e këtyne simpative politike, qëndërime politike për tema. Edhe pse ne kemi tema tonë dhe përgjithsinë më të madhe. Por, unë e adi shka e shofte, prandaj unë nuk e shofë partia Lëvizja Vendosi është parti që ka prodhuar varfri. Është parti që e udhëheqet nga doktrina varfruar qytetarin, pastaj sundoi e udhëheqet malet. Pra këta kanë prodhu varfri, ju dini kur mburë në kuvend, 430.000 njerëz i kemi mbështet me mendim sociale. Kjo koha paka shumë që mund të sundohet në këtë mënyrë, si që sundu tazem histori. A ka dukuri që njerëzit frigohen në vendet e punës, se upin vendet e punë në qofë se flasin kesh për te? A ka sot në administrat? Nuk. Po, edhe ato komisarët, po, se kemi në raporti që në vinë aty në komision, sigurisë, po edhe komisarët politikë jenë në përgjdoj institucion, ty për cilë kush me kanë rrenë, kush që ka banë, kush që ka folë, kush që ka thëtë. Original si në kohën e regjimeve komuniste, totalitare, dhe më thonë, veç që në Verhoxha ka pas këtë regjim t'ilë. Pra, se këta jenë paranojak në karakterë, po, pra, a mund përafruëm, së mund përafruëm, sepse këta kanë mburë në kuvend Kosovë, në tëltore, unë jam shoku, edhe kom pritë që reagon dikush, nuk duhet reagoj kur kërë që më të këtë. Dhe këtë dy ditë ka dhe një gjutë butëve të vendosës dhe i PDK-s ose figurat PDK-s. Mund të akenë, unë nuk jam pjesë, unë si jam bandëtori kryesisë për shambull, në PDK-t që me ditë edhe ato gjonat interne. Unë po flasë gjithmonë, unë si shumë. Jo, po flasë edhe për eksponentve të vendosës, në përgjithsi, militant, pra, ka një loj arsjetimin për PDK-t. Atje po, sa atje ka një saltë madhe kështu dhe në një parti demokratike, ku lejohet debati, mendimi ndryshe, orientimi besar dhe politik, ideologjik e tjera. Por jemi të një partije, sepse bëjmë diversitet dhe menajimi këti diversiteti është vlerë branda partijës. Por, ju keni pa mburin e ti, për shambull, kemë mbështet mendim sociale 430.000 njerëz. Kemi, thot, 13 guzhina publike, di që do thot kjo. Në vitin 23 ti hapë guzhina publike, dhe më thonë, një popull që pas luftës ka pas guzhin publike, trenuar, kemi jetu dinitetshëm, ta është po shkojnë me hangën në guzhina publike. A të gjithë do të të kjo, prodhim varfrije. Pra ndaj unë në kishof konceptet e PDS, PDK, dhe lëvizive dhe vendosje që mund të afruan dhe mund të bashkuam. Ne mund të kemi shpirët sociarë dhe mbështesim për shambull kategorit që morin dip sociale, por si mbështesim? Për shambull, në qofë si sindim sociale për jepke 100 euro. Ne e shofim gjitha kompani. Ka qenë edhe këtë koalicioni Guns N' Roses që të ike, zote Azihri. Po, ne i gjenë, nuk shkanë, thuj Guns N' Roses që kanë prodhu, në tregona.
Duke ka pas lider burrat fuqishëm, që ka qenë azhimtarë, ka qenë procesat përpara. Se me bo Guns N' Roses që ta ashtu i merë fund shteti edhe nasi shoqëri. Bo, qka dush të Kine, Serbia, qka t'ki qep. Pra ndaj, për shembul, nëse dikush merë ndimë socialin 100 euro, sa ashtë fuqia shtetit, ne do të luftojmë që kompanit e fuqishme në Kosovë, që ka nevoj për punëtor, njërë sezonale apo permanente, këta njërë që mojnë socialin 100 euro, të ju gjem një punësim, nëse aja e pa i 300 euro ose 200 euro, ne ashtujmë edhe 100, edhe aja të njërë dignitet që me 400 euro. E jo me në të prodhuna varfanjak që jetojnë për 100 euro. I rritë fmit varfër, i rritë jo të shëndechëm, nuk mundën më shkollu, pra kjo është dame zingjerorë për nda kombi. Kështu që ndalojnë politika tona dhe prandaj, unë nuk e shëfë këtë mundëshëm këtë koalicion. Mundët në diçka konspirative me është. Po është arsyetimi për të mirë Kosovës. Jo, e mira Kosovës është zhvillim ekonomik. Po kështu kanë qenë. E mira Kosovës është zhvillim ekonomik. Dale, dale, kanë rrutash e mira Kosovës. Nuk është më mirë Kosovës. E di çka ka në zhvillim ekonomik më ketë Kosova e ka, Kosova ka vetë një tmet në procesin politik. Demarkimin dhe ratifikimin e kufijit me Serbinë. Infrastruktura ligjore, institucionale, kadrovike e Kosovës e mundson dhe resurset, fuqitë nacionale, resurset ekonomike e mundësojnë një zhvillim dhe stabilitet ekonomik të Kosovës dhe në Kosovë shturp të ketë pagë në një mjerë. Ajë që qëvrizë dhe s'ka pagë një mjerë si për ajo i dështumë si kryeministë dhe ndashtë si minister. Sepse Kosova ka resurset mjaftushme dhe fuqi vitale. Për nimi se ka bërë asë për dëkëja, që ka qenë për shtetë dhe nimi... Po, je ka folë për bugjetet, 600 milion, 600 milion, 1 milion e 200 mi, 1 milion e 400 mi, 1 milion e 800 mi, nalë, ja, ja, dalan, je ka folë për një PDK, që e ka morë për shtetin kur ka qenë tu rënoj, ku është dashtë mërëna mandatit, 406 shkolla më ndërtu, sa shkolla i ka ndashtë ti? I ka përmtu i 106 qerë dhe të fmive, i ka ndërtu 2. Ja, 4. Po, a 4 e mirë, shë që kanë bërë 4. Po i 116, jo, i pas ka ndërqu në ndërtu Bukurdese, po i 116 dhe 4 e në shumë, apo kuptan. Pra, mos e ka aso kur me qëvriset e pavarësisë e kënajna. Deri në nëmajten, sepse ka qenë një bugjet mizerabil edhe ka qenë një bugjet që Kosovën e ka ndërtu nga zeroja. Pra ndaj nuk ka pas mundësi tjetër të ngritjes, kurse sëri ka flasë për 3 miljardë. Ku eshin e PDK-n dhe a mund t'i kushtoj realisht elektoratit PDK-s afrimi me vetëvendosin dhe kutin para zgjedhjeve? A mund t'ket efekt në base negativ? Jo, jo, s'do t'ket afrimi para zgjedhjeve, harroni këtë. Jo, para zgjedhjeve. Edhe pas zgjedhjeve do t'ket vetëm në qoftë se, vetëm në qoftë se. Është në pyetje interesi i Kosovës, me e shpetu nga kjo. Po pra ndaj thashën për mirën e Kosovë. Por, qytetarët ose votues të Partisë Demokratike janë njerëz që vinë me një background nga familje, nga kod gjenetik, që kanë sakrifiku për këtë vend, dhe janë gatshëm prapë të sakrifikojnë për këtë vend. Prandaj, ata në qoftë se misioni është shpëtimi i Kosovës, qoftë edhe duke shpëtu këtë fare zotëri Kurtin, ata kanë mirëkuptim për Partinë Demokratike dhe do ta votojnë. Sepse unë mendoj se edhe deri me sot kështu ka ndodhë, Partia Demokratike çdo marrëveshje e ka bërë me shkrim, e ka bërë transparente për elektoratin e vetë dhe për qytetarët e Kosovës. Po nuk është si ka shkel marrëveshjet vetë për PDK-ja. Marrëveshjet politike i ka shkel. Për shembull? Po ka shkel marrëveshje në koalicionit me LDK-n ta zëm. Kur? E ka votuar Zimin. Kur ka qenë Isa Mustafa? Jo, lutem, ai ka qenë... Kryeministër. Pa jo ka, ajo ka, jo, jo, së është vërtetë që e ka rëzu. Ajo ka qenë marrëveshje për murëzu. Jo, pa partinë e koalicionit ka qenë marrëveshje, veç për DK-ja. Ja, kanë votu bashkë të gjithë. Prej, nga, kanë votu bashkë të gjithë. E dim, Zoti Berisha, si ka ndodhë. More, ti e dim, kër ja bëjke me kryve ISIS, që u bëmi votat? Mo, sa tu kanë qenë, shefe, kanë qenë marrëveshje, sa tu kanë qenë bërështetas, kanë ditë mu marrëveshje. Nështë ta kanë prodhu efektin kështu me djallë, erdzeje, sërdzeje, pa marrëveshje, po kanë qenë në marrëveshje, sepse të dytë kanë koncept shtetë formus dhe kanë koncept bërështetasit, ata dy që kanë bërë kësë marrëveshje. Ata shkemi të bojmë me një strukturë politike cila nuk përcaktuhet në kërgjohë, s'ko stabilitet në asgjohë. Ku delë PDK-ja në këto zedhje? Unë e kam shumë besim, se PDK-ja qytetarëve të Kosovë, pa dalim partish, edhe vëtuzve, dveves, edhe gjithat strukturave, edhe atyre që kanë hezitu se 60% skandale asë njërë në gjithje, ua ka ofru kandidatin, i cili e ka në nëshkrymin e ti, për thëmë në nëshkrymin, në kuptuat televizionin e ti, në zdo zhvillim që ki sot në Kosovë, edhe që të objektin e ju ishtu.
se ta ka pru asfaltin, ta ka rrethu me asfalt rrethë. Edhe mund është marrë. Jo, zoti Hamza. Ha? Pasë jo, zoti Hamza. Jo, bash zoti Hamza, prej qeverisë pavarësisë. Mund ta ketë bërë komuna e Obilicit. Jo, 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 s'është ke prej ku mund të përmit rrugë. A rruga e Obilicit po. Po tash nuk po flas për rrugën e Proborre. Se edhe këtu ne ka bomës, më mshël dyrt atë të ka ardhur asfaltin në borr. Madje ka qenë në regionin tim ka tokë, kaq që kur janë punu për shkak s'ka pas rrugas, rrugë këtu të fushës. Sot unë shkoj me makinë deri në orë, deri Livall. Pra gjithë janë asfaltuar. Ka marrë fonde nga shtetet tash të Arabis për rrugë rurale, domethënë të Arab Livallave. Po kjo është dhe çdo projekt zhvillimor në këtë vend. Rrugë, shkolla, universitete, çapodin ambulanta, spitale, gjithçka tjetër e ka në shkrimin e vizionit Bedri Hamzës. Partia Demokratike e ka bën ofertën e vet të njeriu të dëshmuar se ka vizion dhe din me zhvillu këtë vend. Çdo rritje pagë. Çdo rritje pagë. Asnjë qeveri prej kohës kur s'është më ministër financave Bedri Hamza, ti s'ke pas më rritje pagën këtë vend. Prandaj ne kemi bën ofertën dhe Partia Demokratike është partia që do ta bëj qeverinë. Sido që të sillet situata, Partia Demokratike e bën qeverinë. Po s'dele para. Partia Demokratike dele para dhe e bën qeverinë e Kosovës. Qeveria arshme do të idhëheshet nga Bedri Hamza. Cila të qoftë rezultati e epilogu i zgjedhjeve. Po nëse s'ndodh kështu. Atëherë Kosova ka me vazhdu me psu njëjt siç është ka psu deri më sot. Me këtë inflacion, me këtë rritje çmimesh, me këtë standard të ulët jetesës, me këtë degradim ekonomik, arsimor, shëndetësor në gjitha aspektet, edhe politik, besa dhe të sigurisë. Mirë, mbetet shihet se si do të provdoj. Faleminderit shumë zotë Berisha që ishe mosafer. Faleminderit edhe ju për mosafer.